Avokatja Bion dhe tregon, tradhtia nuk duhet marrë seriosisht, është si një argëtim me shokët. Tradhtia është ndjenja që askush nuk do e donte të përballej, por gjatë gjithjetës sonë është e pashmangshme. Nga shumë lajme të raportuara çdo ditë, ajo që lëndon më së shumti është tradhtia në çift. Lidhur me këtë ka folur në një emision televiziv edhe avokatja Erida Baxha. Ajo ka shokuar teksa shprehur se mashkulli tradhton për kënaqësit e veta personale, jo për të lënduar një femër, duke e paralelizuar si një argëtim me shokët apo edhe me makina. Ajo ka theksuar se tradhtia nuk duhet të merret shumë seriozisht.